Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Jemi së bashku takuar në Essence në ekranin e Report Televizion. Është koha për të nisur një tjetër emision së bashku. Ju e dini se ne takohemi çdo ditë të martë, të mërkurë dhe të premte në orën 18 në ekranin e Report Televizion, ku qëndrojmë së bashku për gati një orë dhe flasim biseda të ndryshme në varësi edhe të ftuarit që na kushton kohë. E në fakt sot do të kemi një bisedë që jam e sigurt që do të prekim vogëlin, shkëlqimin, sukseset, pse jo edhe vështirësit që jeta e ka hasur. Pasi, të ftuarin që kam sot në studio, i kemi parë në të dyja rolet. Kemi parë ato medaljet dhe titujt e rëndësishëm që ai ka fituar gjatë karierës së tij, ku na ka bërë të ndihemi edhe krenar nga ana tjetër, ashtu sikurse kemi parë edhe lajme apo video të ndryshme, të cilat na ka treguar këtë anën e fshehur të viteve të fundit, siç kanë qenë vështirësit, pse jo papunësia, apo mungesa e aktivizimit me sport. Dhe Ilir Suli, sot është me mua në studio, e shoh që po reagon gjatë kohës që unë po flas, nën kampion bote në peshngritje, medalje bronzi në Europianin e vitit 2000, pjesëmarrës në dy olimpiada në vitin 1996 dhe në vitin 2000, ku përkatësisht i renditur i 14-ti dhe i 5-ti. Këto janë disa nga më të rëndësishme, po ka edhe shumë pjesëmarrje edhe tituj të tjerë. Ndaj jam e kënaqur të kem në studio sot. Faleminderit. Ju vlerësoj. Do me thënë, teksa po shikoja fotografit e tua, ta thash edhe para se të nisnim në fakt emisionin se kemi gati një orë që qëndrojmë bashkë dhe çajm hallet. Po mendoja që ky rrugtim i yt duket tipikisht si ai shkëlqimi dhe rënja, si ai titulli i famshëm. Maradona. Aha. Pra, një jetë që paga nuk e di nëse do të kthej në një film apo do të ishte një histori për të rrëfyer, ku do të ndalonte? Ku do të ndaloja tek momentet më të rëndësishme. Momentet më të rëndësishme të një njeriu. Të lëmanë në sportit është mosha e pjekuris. Aty ku i dhe napet kryesore të njeriu për jetën. Jeta nuk është gjithmonë vaj, si e thonë, sidomos në vendin tonë, që ka shumë vështirësi. Plus, vitet 90-ta që na kapën, normal, në një adoleshencë, ndryshim sistemi, klime, ndryshim psikologjie, nga gjitha anët, atë se them fare për të justifikuar. Por me gjitha të, deri diku, prishinin më të madhe të jetës time, kam qenë me karakter të fortë, besoj se e kam dalur, i kam dhënë vendit tim, i kam dhënë gëzime familjes time, siç mund të kem dhënë dhe mërzit ti. Tek e fundit, ky është njëri, ka të mirat dhe të këqijat. E gjitha të. Kurse unë do të doja, ta nisnim të bizet nga ajo që shpesh konsiderohet si periudha vendimtare, që zbulohen talentet, apo një njeri fillon të marrë atë orientimin e tij, kupton çfarë do, nëse mbështetet akoma edhe më mirë. Por fëmijëria është ajo që lë gjurmë, duam apo nuk duam ne, ajo që na emocionon më shumë her pas here, ajo që na prek më shumë. Kështu që në ekranin i lirë që ke përballë, do të na shfaqen disa fotografi nga më të hershmet e deri më. Ku kam parë të çunin mes nes? Në çfarë moshe ke qenë këtu? Tu besoj 3-4 vjeç, kanë dy prindrit e mi, Gjinovefa dhe Njëziu, Njëzi Suli, Gjinovefa Kasaj, se i madhës nga Dibra, i me mëmë është nga Vlora, kam bëri ndërlidhje, unë jam rritë me gjyshe, me gjysh, me teze, si çdo fëmi në atë kohë, më shumë jam rritë në Vlorë, si e thonë, pushimit e verës. Dhe aty morëm një formim dhe formim të mirë, sidomos gjyshen në e ime mëmë që më donë të e shumë, që si ato plakat që nuk malkon të kur, të plakat që ku malkon e rrës malkon të kur. Të mam një, edhe akoma sot këtë dite kam nostalgji kërë kujtoj. Kështë e shef kur më ushqente, më bajmë në fëmi, kështë e shef kur më pushte pjatën me pilaf, se më bajmë një shprej që më thoshin, Unë gopa, do më dua. Ke kujtime nga kjo mosh, apo shumë herë? Kujtoj shumë mirë, biles me shumë malë, se duket ajo kopë, para se të binë sistemi,
sigur njerëzit kanë qenë më të dashur, sigur kanë qenë më të lidhur me njëri tjetrin, sigur kanë qenë më uman. Kurse tash nuk e di me kë po ngjajm, sigur nga një ngjajm me UFO. Kohët moderne. Thjesht duam të përgojojmë tjetrin nga mjesi që jeni darkë, dhe sidomos ata që rrin pa punë. Themi që jemi popull dashamirës, e tregojmë edhe një herë këtë, po më shumë po shikojmë sharje, ofeza, lajmet e para janë nga më të shëmtuarat. Gjithatës jam këtu për të gjykuar njerëzit, po të vjen kesh kur dëgjon, sidomos në Vlorë, kur do. Po shikoj. Do ndalojmë te kjo foto. Ndaj tash. Kjo është më këtu në klub Partizani që dje më thatë që nuk e di ku është. I klubi Partizanit që nga ka rritur. Aty kam qenë 11 vjeç. Dhe është një intervistë që më ka bërë zoti Ahmet Shari. Ata ishin gazetarë sportiv. Këtë revistën Pionerë më ka rritur tezja ime, që është në Greqi, Ermira. Se ajo, tamam, edhe ajo më ka rritur në Vlorë. Para të ditës mbushi 60 vjetës, ndesa që ta uroja për 60 vjetorin. Dhe ajo e ka ruajtur, se unë edhe shumë foto me shtangë mi kanë marrë, nuk e kam. Në foto familje, pa? Po familje, foto të tërë garëve të shumë, nuk e kam. Se u adha nga tema në temë, po kjo më emocionoj se. Kjo është vërtet. E ka ruajtur ajo, e kam marrë me vetë në Greqi, para pak kohësh më sodhi. Kjo është reviste Pionerit e vitit, 82. Jo, më falë, 11 vjeç, 75, i thonë, 86, 87 vjeç. Pra, në këtë fotografi ke qenë 11 vjeç. Kur ka nisur shtanga? Kur ka qenë kontakti parë me shtanga? Ne jemi familje peshnicës. Xhaxhaj, Agron Suli, qungët e Xhaxhajt, Artan dhe Rion Suli, kanë qenë me Pirën, Luan Shabanin, kanë qenë bashkë. Jo, them tek ty, kush të ka marrë me vete? Pikërisht. Kështu ka filluar? Kam qenë duke bërë detyrat e matematikës, më thotë Xhaxhaje, goni, thotë, qovo. Ka më qënë klubin 17 ndori, ku është kisha ortodoxe sot. Dhe aty bënte Piro, bënte Mirjana Kani, Ramet Pas, Bides Mirin, kam pas shumë lidhjet forta. Dhe që aty kam moshën 6 vjeçare, me trajnerin Hektor Shaqiri, kam filluar aty, pastaj kemi ardhur në klub Partizani pas 2 vjetësh. Dhe 37 vjet sport. 37 vjet sport. Edhe në këtë foto jemi te klubi Partizani, është klubi Partizani. Tu jemi në Korçë, Ballkanjata e vitit 90. Ekipi i trinjve doli kampion Ballkani. Ka qenë gjithë emrat e mëdhej, Piero, Luan Shaban, dy çungat e Xhaxhajit tim, unë kam qenë sportist profesionist në këtë moshë. Logaritën në atë kohë mërësha 8.000 lek rogë dhe 300 lek në ditë ushqim. 300 lek në ditë ushqim, unë baja gjithë lagjen. Ishte 8 lek pjata. Sa është mosha këtu në këtë foto? Këtu i bje 14-15 vjetës. Adoleshent, pra. E vitet 90, se pas ta i kanë Greqi. Po, do flasim në prajnë moment. Kjo është garë Ballkanjatë. Qëfar kujto nga këto vite? Kujtoj... E kuptoje që kishe filluar të kishe shumë talente dhe njerëzit... E kuptoje që isha më shumë fëmi. Sportin nuk e shikoja si loj, e shikoja si sport. Desha të bëhesha i fort si këta. Si Mirjana Kani, Erlin Nikola, Ymer Pampuri, se për i marrë këshu. Aha, s'ka i që. Fatmir Bushin, Muharrem Berisha. Në ishën shumë emra mëra, pasaj Brezi, më mbrapa. Qungat e Gjajës, mërmal që do i përmënd, Erion dhe Artan, Luan Shabani, Piro Dhima, Lorenz Goga, Viktor Mitro, Gim Gjelili, që janë gjithë në Greqi këta. Por ishin imazhet, po themi që do doje... Jo, ka ishën ekip kampion dhe normal që i ishën derë në atë moshë, edhe kuptoja, që ti isha me ta. Po dhe kam ishën jo futbol, jo basketbol, kam qenë i prerë. Në sporta? Kështë prerë Allahu lartë, kështë prerë për sport, për asë i gjithë tjetër ndoshtë. Se në pësimet vetën kur shpjegon dhe zhjusha në klasë, i kapësha mërësha notë. Dhe këshu për tapë librat, e kështë që problem tapin e librave.
Kam qenë një prerë për, për sport, thash, për shkollë. Po mirë, tani, pjesa më e madhe e sportistëve kanë goxha ngarkesë në stërvitje ditore, në atë lloj regjimi që sportit ta imponon do apo s'do, nëse do të shkëlqesh apo jo. Kështu që besoj edhe dita jote si fëmijë ka qenë ngarkuar. Për t'i dhënë mesazhe të mirë, tamam, brezi tri është që nuk të prish punë, që të mbushësh edhe në shkollë, të mësosh. Nuk të prish punë. Pavarësisht se edhe Cristiano Ronaldo tha, më s'marr vesh, s'kam bërë shkollë. Kur akuzuan atëre për evazion fiskal. Nuk të pegon dhe, sidomos, atëre ka klasa sportive. Besoj, unë duhet jenë produkti atyre që po i rikthejnë, dhe është gjithë shumë e mirë. Jo se ka qenë e komunizmit, bëhet gjithë e mirë që i rikthejnë. Zbulohen talenta në fakt, dhe angazhohet brezi në sport. Po, vitet 90 kam pas tjera gjera, kam pas nga burg, demokraci, një çarintim total, se si qa rrugë do mërëshim, do bëheshim gangstera, do bëheshim edukuar, do bëheshim njëri normal. Jemi përpjek për te dëshirave të moshës, për te veseve që mund të vynë njeriu të rrugës, si kushdo. Do doja edhe pak të qëndronim tek ajo mosha e fillimit, adolescenca, të adoleshenca apo fëmiria. Nëse do ishe sot, në atë moment, do bëje të njëjtën zgjedhje? Besoj se po. Në atë kohë po. Se ishte një tjetër sistem. Tjetër edukat sportive. Kurse më mbrapa pasaj filluam edhe duke në njerë, jo e urreni, po e në vjetësonim, nuk shkonim, palestër, nuk dinim me qatë mereshim për para. Normalisht, du të këshim ndjek i rrugë më solide. Si i thonë, mereshim me shkollën, të marrëshim kohën e duhur, jo me disa vjetë vones. Kështu që këto ishim besoj nga fajet që se falët vetës, që duhet të isha më i përqindruar në vetën time. Për te i punës si bënd e familje, i kam lodhur i qikë. Po me gjitha të... Pse i ke lodhur? Qëfar do të thotë i kam lodhur? Po i kam lodhur se edhe arakat kam qenë, jo shkoja, jo nuk shkoja në shkollë, jo me zje merja, jo nuk shkoja në stërvitje, jo fillojnë në përqeshin motorat, jo dilande, jo diskon 8 mëgjesit, ka pas diskon 8 mëgjesit në Shqipëri, gjërat që lichme. Gjërat të reja ishe për moshet e reja, pi alkohol, kërce, shikove në pasyrët, përqen vetja, e tjere tjere. Ka plot, në thëmë ishe... Po mirë, është ajo moshaj adoleshencës që bestoj kush më pak e kush më shumë... Në atë ko ka qenë shumë erë më e vështirë. Po, në fakt juve ju ka kapur fillimin i vitet e në djekë. Nuk e shumë shumë erë më e vështirë. Shumë djemë të asaj moshe, viteve 90, për fatë keshë, kanë një kanë kjo botë, njësa jam burgë, që kujtojë unë, ishte më shumë banda, jo bande rrugës Durësit, ka vajës, shkollë e bashkume, shteti me ziu në grit, pas të erë 97-a, më thënë, ullu qorë të ullohë një kësisht që mund bëjë njërë ju. Por, thash dhe njërë, s'kemi pëse të justifikohemi. A po, i gjë që mund të apjësni dhe Fidelin, Fidel Jullin. Për i gjë po, jam bërë bishman, në vitin 2000. Ajo që ka ndodhur në Basgarës, e kamatit Europian, në vitin 2000, Bulgarin, dhe e holdi hotelit. Da që edhe nuk e them, po të apyrës në Fidelin e një shumë mirë që ka ndodhur aty. Qëfar ka ndodhur? Aty ka ishen refuzimi që i kam bërë më një shteti shumë fuqishëm, me gjithë i lirë ka faraj, që nuk i vajta. Të kërkuan të përfajsoj një shtet të fuqishëm, apo ja? Të fuqishëm, në këtë sport, edhe refuzove. Për të mbajtur Shqiprinë. Dhe kjo është me njerës dëshmitarë që i kanë parë dhe nuk e thonë asë njerë. S'kanë qefë të thonë, nuk të marrin merita që ja, unë i lirë sulin e kam ndimuar, ka ishë me mua, kurse kur isha keshë, unë nuk mere me atë, se aji është ufo. Më thonë sa, tu të qesin për njerë, për ta kam lafin, ta pjesin se e thotë vetë. Të me thamë, Ilir, ty të është dhënë mundësia gjatë momenteve kulminante të karierës tënde,
ta kishe kapur atë mundësin dhe ti thoje po bashkëpunëtorve të tjerë. Por nuk e ke bërë sepse ke mbajtur Shqipërinë, këtë po thua. Ka ardhur Naim Sulejmanovi, një sportist shumë i madh i Turqisë, me një gazetar turk që dinte shqip, dhe na tha: "Ju do vini në Turqi, urdhër tamam ju." Ne ishim shumë vetë aty, sa kisha marrë medaljen. Dhe unë dhe ego për mirë, i gëzuar dhe Zoti Meta ishte kryeministër, merrte në telefon, uron, të thoshe, përshin, kur interesohen gjithë ta... Mendon se je në regull, po përfajson një shtetë që po të mbështet? Do regullohet një qka? Jo, dhe për këtë sinqerisht e më përpishmon. Jo se nuk shita vëndit tim. Qa mendon se do kishte ndryshuar në karrierën apo jetën të ndërë nëse do kishte pranuar të... Po se tu më mbrapa nuk kishe dhe mua asë kërkes logarie. Gjdo sportist ka nevoj për disiplin. Që s'kishe mua asë kërkes logarie. Qarë dhe thot gjdo sportist ka nevoj për disiplin? Për shembul, nuk shkoja në stërvitje dhe rogën prap të jepshin. Kjo s'ka pse të ndodhi. Po ti pse nuk shkoja në stërvitje? Po së të shi ishim dhe qunga tri. Do, gjirë me motor, i kanë dhe i këtej... E kuptoj, bërë gabime plot, po... Dhe më thënë, duhet kishte një loj tutele, po themi, apo një loj presioni... Duhet kishte i lish për sportisat e elitës që sot është bërë. Sot është bërë e i lish. Për fatë mirë. Okej, po, mos ndosht ati nuk ke kërkuar nga vetja i se duat. Do më thënë... Po, edhe kjo është, më diskutohet, edhe kjo është. Se vërtet, ne shpesh themi të tjerët, të tjerët, të tjerët. Je, faj, faj. Duhet themi në njerë... Sigurisht që rrethanat ndikojnë, mundësi ndikojnë, periudha në të cilën... Këtë po përpishim të shpjegoj që nuk ka qenë aqë thjesht për brezit tonë. Nuk ka qenë aqë thjesht. Edhe të shqip, ka pak vjetë që u bëkë ligjë gëndxha i mirë. Po. Për shemë, unë isha kundra atërë e që moshat e reja mos të mërëshin lekë, shë problem. Po të mërëshin si që mërëshin neve, bazë materiale, çantë sporti që ne për ato shkonin, ama ishe pasionin mes. Po. Të po them. Pse s'duhet të merrnin lek? Dhe kush quajnë moshat e reja në këtë sport? Moshat 15-16 vjeçare që shpërblejeshim. Pse? Qa ndomi të kanë bërë lekët? Lekët, normal që e prish moshë nëre. Asë nuk diskutohet. Arrohet, ka të zdoj që ka të... është edhe me tip njëri ju. Pa, pa. Që si i përdojnë, nuk diskutohet. Po pjesën dërmuse, ka shumë sportista me emre që i ka prish leku. Njërë absolute. Familia në ato vite, sa prezente ka qënë të këtë? Familia normal, ka qënë shumë, shumë prezente. Me ajë sa dinin. Pasta edhe unë kam qënë gogjaj inteligente dhe në njerë dhe i manipuloja dhe më kapshin. Të qarë u thosha. I kam lënduar, që shë vërtetë, më thëmë drejtë. Që të thot i kam lënduar, se e the edhe në fillim? Po, i kam lënduar se do t'i kishe dëgjuar qik më shumë. Kush ka qënë këshilla që nëse ti do t'i kishe dëgjuar, ndoshta do kishe bërë? E thjesht fare, për që ndro një gjërat që të takojnë dhe pikë. Një gjërat që më takojnë një sporti, shkolla, të ndërtoj e jenë në shumë si që duesh, me ato mundësi që ishin. Pa marësi se kishe godxha bështlojshe, si vënd. E ardi në thështatës që e thash, i kam prap në Shqipëria. Po prapë, nga njëherë, nuk e kemi gjithë atë derën totalisht hapur, e apshim me dhunë, si i thonë, të federata, apo të mishtë, apo të ishë kolegët, nuk e kemi gjithë atë, këthuash, kishë nevoj për ngërëtsisë, të shpun ngërëtsisë, është pun që, i apën Cezarit, që është Cezarit, në thënë, se cili të bëjë atë që edhe një mëgjes, apo një fjallë të mirë, apo dhe i këshilë, që i apën një tjetër, që i apëshim me zemër të pasër, dhe të ecë të gjëja. Tu të gjdoj gjëja ishte omete për vete, shpif, hasin, një shka, kapet. Që të flasësh për këtë është një nadimi shumë e gjatë, për që disë si... Jo, duat të kuptoj. Gjatë kohës që flasim, shfaqen edhe foto, që nëse ndonjë për i tyre do jetë a riktheje, apo... Miri, jo, Mirja Akani, i me mëmë në aeroport, kur dojtë e i dytë në botë, që asë i kishin shansë, asë i me ndonjë fare. Kështë në kjo e kalion sportin, ka ka i shko, u me tre mujë dojtë i dytë në botë. Nuk e priznin që të... Opo u të shkodua, në tha, nuk ka mundësi.
Vazhdojmë shohim foto. Shohim disa foto të tjera. Jemi tani ka qenë goxha pozitiv atko. Ky është tan çela e Atlantikut që atko vërtet më gjet ditë vështira. Çka kujto nga ky moment këtu? Besoj se entuziazëm, kanari. Kishte tifoza këtu kanë qenë ndajër, as kuptova çka ka bërë. Se duket që do të thonë ajo euforia edhe kënaqësia dhe emocionet duket që janë të shkartisura së bashku tek ai portret i yt aty. Tu donin gjithë, nuk bëhet fjalë. Megjithatë donin edhe. Po kështu më donin gjithë, sa nuk të dua. Po e shpjegoj. Jo, nuk është se nuk dua, po e shpjegoj. Më donin pa hipokrizi, nuk e diskutoj. Ka edhe që më duan. Shumë ka dhe që më shajnë, Po si të gjithë? Si çdo person, po ashtu është. Po ja, në ai pozicion nuk e dija çka kisha bërë. Mas 2-3 ditë isha mora vesh që kisha dalë i dytë në botë. Kjo ishte. Po këtë pjesë. Kale me fotografi. Pjesës edhe të... Po, po, po. Ja, fotografi do na ndihmojnë për të hedhur në të tjera momente e më pas do kemi edhe video në fakt që na flasin për... Ishi matë. Aktualisht jeton me prindrit, apo jo? Po, po, po. Si kujtojnë ata këto vitet e shkëlqimit tënd? Flisni për këtë gjë sot, kur shikon fotografit, apo? Thonë, mërbirë, pak e mbajte, se mbajte edhe i qikë. Po, pra, vërtet pak e mbajte. Po, bëja shumë pak gara. Thash, kam qenë më shumë i dhëmë basë shoqërisë, që vetë shoqërisë kishte. Atë kohë, A pëlqeshin të mbridhshin me motor, a o ju. Do me thënë, bëja shumë pagar, apo ato që bëja... O, bëja mos e bëjit. Shkëlqej, ja. O, bëja mos e bëjit. Gara e fundit ku ka qënë, kur? Në Paris. Në vitin? 2011. E kam bërë me 11 i 11 i 2011. O, për të mbajtur mend. A ishte gara e fundit. Dhe si doli? I 14, isha 37 vjeç. Sa është limiti i moshës së një peshngritësi? Ua më thonë që ti mund të bësh edhe sot. Të thonë që mund të bësh edhe sot. Me garë me veteranët edhe mund të bëjë me moshët e mëdhaja. Kam qef, të bëjë edhe një... Shikoj, shikoj, shikoj. E shumë që e pas ke me dëshirë? Sporti që më bërit një orë, sporti që... Në përmjet ti Po jetoj, sporti që në mbanë në këmë, sporti që ku kalën e rrugë, pjesë të dërmuse më respektojnë, e meritoj apo se meritoj, sporti që tjep jetë, tjep emocion, tjep edhe të dua shumë vëndin tëndë. Vëndi pasaj, Në këta politika, me folje për ta, në vërtet për ta rëdhëm keshë. Ka i shumë pak të dashkëm njëri tjetëri, drejqitaj. Që së përzëm rrënjë këtë vënd, ka një kështatë qimi vetë, gjërësi. Një lavë thashmë, e ikë nga Shqipëria, sigur. Të ndalojmë pak edhe të ka i momenti ytë. Që të riktheu ama në vëmëndje, duam apo s'duam? Jo, po për pjusë shprap do them... E di, e di që do e thua shprap. Ta shi ikë një natën do them, po... Jo, është kurioze në fakt, se si a i vox pop i rastësishëm në rrugë, ku as gazetarja nuk njita, apo jo? Ktheu vëmëndje në të i liri. Pa, pa lje ku shosh një gjepis, për... Po jo, po jo. Po shiko se brez i ri... Kam përshtypjen që jo të gjithë të njohin. Ashtu si ishte unë qesë në krasë. Në fakt ishte edhe në një moment jo fort. Sa që një gogja emri njëri politikës nuk po e them, tha mua i lirë, po mbaje qikë vetën. Po mirë, ja do marrë një shkëmbë dhe mbaje vetën të shi. Mirë shiko, se ndoshta ka qenë edhe momenti sa një nuk të dalim gjithë ditë me kostumë në rrugë, po ja. Por që... Fakt, majtë e jodja, kotë nuk thonë. Majtë e jodja. Jo, vërtet, a i vox popi e rikëto vëmëndjen të Kiliri, u bë viral goxha, kështu që... Po dhe më mënyra se si ti e the ishte vërtet që të jepte edhe keqarde në të njëjtë në kohë, edhe një mesaj... Kjo është gjëja më e poshtër. Po pra. Dalin sportistë dhe thonë, nuk po a, nuk po bëj, nuk po ashu, vështë të mërshme. Sa që edhe unë kam bërë në erëthire dhe jam bërë pishmën. Thirje për çfarë? Për ndim? Për ndim, për të reguluar gjërat, për t'i bërë gjërat si që duhet.
Dhe prap ta marim për së mbrap, që po kjo e që do kjo do palate. Hajte, po duan, di kush doj, t'ullet bëj logari, sa ka marim në tërë. O shtu i më thellë gjërave. Do me tha, qmimet që ti ke marë, vëndi që ti ke zënë, dhe që i pame dhe me falu dhe i shojmë dhe në moment. Facet në presit, di që kryeministri sot, Zoti Rama atëre, ministri sportit, ka thyer dhe ligjin që më ka shpërblyer mua. Ka thyer ligjin që të ka shpërblyer, sëse nuk ekzistonte. Nuk do le këtë çum pa shpërblim, thonë. Kjo është e vërtetë. Se e ka bërë. Po ndërkohë, ka patur edhe raste që ti nuk je shpërblyer, apo jo? Po, vendi 5. Po medalje veçantash, stile veçantash, kputi apo shtytje. Vendi 5 në Olimpiadë është fare, kurse për në Europian, vetëm një medalje besoj u shpërblye. Kjesa është bërë ligjë sot që është ligjë gogja i mirë që... Që në kohën tënde nuk ishte kjo ligjë, po ja? Në kuptaj. Nga 2011-a e mëtej, pse nuk pati më gara? Para 37 vjeç. Mosha, kriteri kryesor. E dyta a thash që mbarova shkollë me vones. Që duhet me resha? S'kisha, po thysha si gjë më vi. Njëri duhet punoj, duhet pankuet diku. Shikoj, një pjesë e mire ish sportistëve, të pak të në Shqipëri, si formë alternative, kanë gjetur, ku t'u në kritin e ndë një palestre, biznesi, instruktimi me fëmijët e tjere tjere. Pra ti jemi realist, një pjesë e mire, këti brezi pra janë kapur të ky pasioni, apo të ke emri, se emri vjen një moment dhe do punoj për ty pastaj, si që ke punuar ti për emrin. Dhe e kanë zgjidhur kështu pra, për te jasaj punës në shtetë me një rogë që sigurisht nuk është ma e mira e mundshme dhe nuk të delë për të bërë njëtë si që ti do doje. Po ndoshta në këtë moshën 37 vjeçare, pas titujve që nuk t'ishin zbehur akoma dhe emri që vazhdoje të mbaje fort, mund të kishe menduar pak më gjatë? Po, dakord, jam shumë dakord me ty. Edhe këta mund të kishe bërë, ose mund të kishe ikur njëre mirë. Në qëfar viti i larguar nga Shqipëria për të greshën? Dy largime kam pasur, 92-shin. Për sa kohë? Për shumë pak me 2 vjetë. Pasaj, 97-ën, që plasi... Ishte pa mundur, duhet vrisim njëri tjetërin, se zbënë. Pra në dy momentet më të vështira për Shqipërinë, dy transicionet të forta, si që ishte 92-shin dhe 97-ën. Ajo, 97-ën, ajo në masakroj komplet. Për thuj se pjesë më dërmuse, kërëj këtë gjatë problema. Me dojën. Pra në një farë mënyrë ishte zgjidhje për të shpëtuar nga rëmuja që pëndodhe në Shqipëri? Për të jetuar, u bëllë për të marë frimë në të ko. Sa kohë që ndrove në 97-ën? Largimin e dytë? Gjerë në 2000-shin që bëra Europianin. Lërë në 2000-shin? Mora medaljën e Europianin, u këthujem. Pse u këtheve? U këthujem se një ish sportisti Shqipërisë, që ka bërë këtu, Zoti Luan Shabani, i tha tekstualisht shu Zotit Meta, ke një sportist në Greqi që ne para atit jemi... Spo thëmë fjallin që tha ta mamë, po ne para i lirit jemi kotë. Më thënë, a i rriti vlerat e mija, se dha i zgodxha, kampion olimpike, zgodxha talenti malë bashkë me pirën e tjiret, po për të më respektuar ka folur fjallë shumë pëllaje për mua. Të rojshë vëmonja nga dy lirat atërë, mua dhe ka farajt. Dhe e cëmë godxha mirë, bëmë godxha garat mirë në atë ko. Ligi për ngecën diku, s'pë bëhesh ligi sponsorizimit. Në kutaj? Ligi e lëmë sportin. Për shemë mua, gjithë dimër më kapë herën e diskallin në uri një mui në shtratë. Dhe si prapë gati për thuj se nuk e dija, kalova Covid prapë, nuk e mora vesh. Në njerë me zina reagon trupi. Palestrat të si jam bërë të reja, apo kohën që kam bërë unë, u bënë direkte palestrat. Dhe ne kemi bërë stërvitin, ca kushte që e dirama me Zotin Medajt ku kanë ardhë atere, nuk shikonin do të. Ishe lakështi dhe erësirë. Dhe kë stadiumi Shemal Safa, këti nga kravu,
Jo, i satit. Ka qenë në krau këtej, që ishe fugohat e Korçës, Elbasanit. Aty stërviteshit? Aty në një këshu, një lagështit totale. Një të merë. Ky moment i këtu të shkemi reklama, po me qënë se ke shumë foto me Zotin Nano, qëfar... Zotin Nano, thash, dhe ikit, ti flash, na priti, ti folë për sportin, po... Sa folët ju që si ishe të fare, aq folë unë. Po fotografi keni shumë, ama. Zotin Nano është shumë i sakt, të qëndisë mirë. 1, 2, 3, 4, 5, më ulli dhe të kari e kryeministrit, se ju shtangistët bëni kryeministra e thamë në kunjë dhe, hecë babë. Mirë. Bëjmë pak pushim, shkojmë në hapësirën e publicitetit dhe do kthehemi me video këtë herë, dy momente shumë të bukura në fakt të garave të Ilirit, shumë shpejt. For exactly the same way, 175. So what that means, David, is, and this time I can get it right, that if he does lift this, then Azanidze has got a choice to make. Does he go to 177.5 to try and take the gold medal? And obviously have an advantage going into the clean and jerk phase. And if he wants 177.5, well, he's going to have to do better than he did in Europe, but not quite as well as he did in last year's World Championship. Suli is solid. Look at that. That was the best snatch he's done today. And one wonders if he was given a couple more attempts if he couldn't even take it further. Yeah, tremendous speed. Very fast, everything in the right place. It was just looked easy. So, the man with the improvement. Yeah, well, real confidence. Of course, he did move up after Sydney, so unlike Vanev, he's had more time to accustom himself significantly by half, if he can, on the first lift. But there it is, the champion has the advantage. Not a huge one. Suli, solid snatch efforts, 3 out of 3. 90, and now has to sit back and watch to see what he can do. Yes, he's way down at the moment in sixth place on 347.5 kilos, but destined to drop further down the order. Now, Suli for his third lift. He's currently the overall leader with 357.5 kilos, and Suli going for a 2.5 kilo increase here, 195, which would give him the lead in the clean and jerk, and put him to 360 as a total. Very good. That's a good day. That's 6 good lifts. Very, very good. And the coaching team are really pleased, and so they should be. And I don't think, David, that we're going to see this man standing on a step of the Olympic podium in Sydney. I do think we will see him there, because I think that will earn him his place. Oh, certainly, but I wouldn't underestimate him. It's certainly going to... He snatched 165 kilos. Well, the interesting thing is that it all comes down to two things. Will this be good enough? Kisha humbur do thamje në video. Tani më thajtë sinqert, të vërtetën, çfarë ndjen njeriu kur shikon këto momente? Që jo të gjithë kanë fatin e jetë i provojnë. Të jemi realistë, të më thënë, të shosh veten në këto super suksese, duhen thënë, a? Po bëjmë që këmë ndje malë. Më thuaj. Pse nuk dola, nuk po them kampion në lojrat olimpike, pse s'mora medalja dhe pse nuk theva rekordin e botës në stilin e shkëputjes. Këte janë dy pishmënde. Pastaj për gëzimet që kam ndjerë për këto, ka qënë fantastike, besoj. Pa përshkrushme. Si bësh direkt në një njëri normal, një njëri komplet super qëndër të vëmundjes dhe për mirë, s'ke pse bësh për gjë tjetër. Gjë fantastike. Dhe në këmbim të kësajt desha një jetë normal, edhe zgjë më shumë.
nuk desha as miliardat e Messi-t apo Cristiano Ronaldo-s, ja, fare. Që ti jap brezit ri atë që duhet, ja jap, nuk i diskutoj, apo qoftë edhe pa pagesë, sinqerisht e kam. Po këtu të gjëra bëhen për interes njërit apo tjetrit. Ke mall për këto vite? Po nuk diskutoj që ke mall. Ta trupit ka për shekurin me dorë, të merresh me diçka. Dhe është tamam sport për burra, si thoshin gati tonelata në ditë nga rkesë tërvitore. Dhe unë pasaj kam qenë sportist teknik, kam pas nga teknikat, pa exagerim nga më të mirat në botë. Shpejtësi e tjerë, tjerë që është mund të shpjegoj si kuptonë. Së marrë vesh shumë, me mendoj është publiku, si do mos ataj që jo vetëm njërën sportin, tjetër kush për mua. E kuptaj. Hera e fundit që ti ke tentuar të ngresh një pesh, kur ka qënë, qëfë dhe për qef, me së shokësh apo ku dion? Kur isha tek ekipi Kamzës, në ta kalamajt e veqin. Kam gritë gjerën 200 kile këshu për këmë. Revenosë mrapa, ullë është qohë, se këmër për këmë kam vajtë ku bëja sport gjerën 300 kile. Edhe të jep në një emocion të veçanë tani, kur... Qa vendosit shtanga në trupin tim, punoj me të komplet trupi emocionohet, komplet në bot tjetër, unë për shumë janë komplet në bot tjetër. Dhe biljes ku e shikoj, se s'kam vajtur, më në palesër, se si kur e nëzirat të energjin negative, kështu më duket, është që për e shikoj. Në bas pjesmarjes të ndë të fundit, qëfar ndodhi me ty? Në më thënë, qëfar ndodhi me një sportist? Mbaroj gara, u fol disa dit, shkëlqeve, erdhe në Shqipëri, jeta si vazhdon? Dakor, po dalim mas garës fundit. 2011, më thënë. 2011, mbarova pasaj shkollën. Atere, kapim një 10 vjeqarë. Po, mbarova shkollën. Okej. Në shi, duhet të jam punë. Po. Shko atje, ajde nesër nuk i shkoja mos, duke shi gënjente. Shko dhe tjetëri, ajde pas nesër. Shko dhe tjetëri, mos ajde fare. Ka që gjatë të mirë? Po. 10 vjetë ka qënë kjo? Bjeri telefonit nuk njofë. I kam që edhe një dyre mesajë e Zotit Kryeministër, se ka pa, se ka këthy përgjigje. Me gjithë atë, a i duhet jetë i funi, se nuk po e mbroj fare, ka 700 halë, thot Kryeministri Vëndit. Nuk, fare, nuk, s'ka dashë që di njëri, në botë, nuk e vdekur. Bija s'ka momente që e thonë, ako ma gjallë është kërë. Regjia do në rikëthej pra fotografit, se nuk i këmë parë gjitha, jo për t'i komentuar një nga një, po për të kuptuar se ndër vite ke patur mardhënje shumë të ngusht, të pak të keni që mbash në uthime, në dreka, në darka, në pritje, në kafene, etjer, me njërës të rëndësishëm të botës të sportit. Që nga, ku dihëm, trejner, politika në po, që përgjithisht, janë më të pakët, besojnë, në momentet caktuar atë jetës e shkëllqimit e një sportisti, po ku dihëm gazetar, biznesmen, etjer. Tani në këto 10 vite, që ti thua që ndrova pa punë, asë njëri prej tyre nuk të edhe dorën? Ushtuan dhe ca. Edhe ca qëfar? Dhe ca njërës tjerë që s'ma dhe ndorën. Si e shpjegon ti këta? Të e shpjegoj me qëndit njëri që shikon interesin e tyre, kaqë. Shto kënë getë, meren të shisë, da shka i diri të jënë puna për të punoj. I diri të bënde gara, i diri lek ka marë, i diri të ruan të lekët, i diri ku ka frynë lekë, se kështu din. I diri ka pas mika të mund mërë të palat për lejë, i diri ka pas mikë kriministin mund të shiste drogë sa të dojë, mund ndërton dhe palate, po, gjitha më, të ja kanë qenë gjitha për mua. Këto mendime i lënë njerëzit që ikën në 2013, ikën nga Shqipëria bëjnë sport për fondit tjera, përse. Po them se ka munguar dhe mundja kur bëja sport kisha rezultate, nuk i diskutoj këtë. Në jepë që rezultatin, po, thash, duhet jetoja më mbrapa.
Dakor. S'po themi se kam qen perëndia vet. Po të paktën kujtoj që ti kem bërë një keq në njeriu të në këtyre të sportit që ore pse? Ore bëhe, ore lëviz. Thjesht ne duhet ishim mbrojt me ligj, mbaroj sportin, do merresh me këtë. Nuk e bëre mirë. Qëro, falë për shprehem, ik. Si e për këtë botë, ik, lip rrugëve. Po, mama do t'ja me shanse që ta bësh. Të pak të në tani, ke një vënd puna, apo jo? Po. Rekrutoj ushtarak të rinë në Ministrinë e Mbrojtjes. Sa kohë bë që nga fillimi i kësaj pune? Bë 2 vjetë, po shkoj 3 ose mësh. Okej. Okay. Besoj se këtë ka ndryshuar pak jeta, apo jo? Sëse që në momentin që del nga shtëpia për të shkuar në punë. Po, nuk diskutohet kjo një dhe e dyta. Ketë keqen e domosdoshme e kënë gjep. 5 lek, 5 lek për i kënë gjesh. Për mua është një keqen e domosdoshme leku. Tamam. E kënë gjep. Po, mendoj që të dhe i kërkoja që na i rrisin që stadin e pagesë mujore, që ose do mundet. Është e pa mundur me aq. Qose ai ligji për që të bëhet për Luizën, që të bëjnë shumë mirë, se edhe ka vojtë rëshim shumë. Që kap edhe ju, për Brikenin. Na kap edhe neve, mos jo majora që të bëhen, ata nuk e di shumë mirë. Qofë të bëjmë edhe kap terra. Sepse ajo grada ndikon në paga, po jo, dhe në pension nesër pas nesër. Po, e kuptaj, e kuptaj. Unë besoj edhe 10 apo 12 vjet do e marrin, pastaj sportistat nuk rojnë shumë të hallkan. Çi ke këto? Po ai shkon me 60, 60 vjet. Jo, ma, po. E presin biletën shpejt, po. Ne e parë më mira kanë një shkretë e tjerë e tjerë. Po jo, nuk dua ta shohim kështu. Sigurisht që e kanë ato fazën e dhënjes së maksimumit apo të shkëlqimit të reduktuar sepse sporti ka një moshë siç ka baleti edhe shumë fusha të tjera të artit, pse jo? Por me operime, me hernie. Të ka dhënë peshngritje pasoja në shëndet? Gabimi im ka qenë që e lash direkte, po prap duhet merrem çik dhe do ta rregulloj çik. Jam shëndoshur pak, po them që do e rregulloj. Tani nuk merresh me asgjë? Sport? Ja. Ja. Fare. Nga bim është, po. Po pra. Tëmë që do zgjohemi që gradualisht. Të ka rënë një përgjumja, një dembelizëm? Asë, nuk e diskutoj që po. Nuk e diskutoj se edhe kote e fundit, kam se bubullima mbi kokë që s'po me ecim barë. Dhe të ecim barë të saj gjerë. Shiko tani, se njëri ju nuk duhet të presi. Normal, nuk e diskutoj, po, e drejtë. Unë jam dakord që në shumë gjëra që ti thua, por nuk jam dakord në faktin që ne kuzjohemi në mëngjes, nuk duhet presim kush po mendon për mua sot. Drejtë. Jo, duhet të çohesh, të dalësh nga shtëpia dhe të mendosh ti për veten tënde një herë. Shumë saktë. Dhe kjo është një nga këshillat që më kanë bërë më shpesh, kjo është e vërtetë. Kemi një lloj përgjumi, një lloj dembelizmi, është e vërtetë kjo. Është e vërtetë. Po përpiqem që bizë si jam shumë gëgja i vënuar. Kam shpresuar më shumë të tjerët, po shikoj që duhet marrë vetë jetën. Duhet të kishë shpresuar më shumë të vetja. Vetë vetën dhe këtë e premtoj publikisht familjes dhe të dashur vetëmi. Ata që më duan me shpirët. Nuk ka më për gjumi. Ka luft. Për ka e kishë këtë mesajë? Për gjithë. Esë njëri të veçantë. E për të gjithë. Okej, okay. Mu dukë si specifik në fakt, po. Ma falë për mos kuptimi, po. Jo, jo, s'ka gjë. Jeta jote tani, për te orarit të punës, pra orarit zyrtar të punës, sepse jenë një punë shteti, me qëfar mbushet? Po, si është ajo? Jeta e një me tani, shkoj në shpi, rri dhe prindrit, dhe kajsh. Nuk me e cën një diçka, me vetë vetën time, si i thonë, të kemë dhe familjen time, shpresoj shumë që ta reguloj këtë pjesë, kam sa gabime aty që duhet të reguloj, po të bëjë që mos i të bëjë më të mirë në mundshme. Kjo. Unë femrat i respektoj jashtë masë.
jashtë mas. Në fund fundit, thashë dhe ishë parë që nga femrat kemi arë në jetë. Në thënë në kuptohet që kam dhe unë një familje, në jam i martuar, për të gjëra nuk po me cinë mirë. Jam më shumë fajtor unë. Më shumë fajtor, po shpresoj që do ta rregulloj këtë. Për këtë i lutem Zotin çdo ditë. Se nga jena drejton ai në mënyrë të ambicme. E di si ndodh? Ndodh. Jo, ndodh si që kemë të. Rrime dhe pak të ka jo lista e fillimit të vitit. Nuk po themi një list me 10 pika, po tre të parat. Qëfar do doje ti që 2023-shi të silte në jetën e Ilirit? Mosjeshin e familjes time, ta shikoja nga unë, e të dyve, prindrëve dhe si me shoqë, shikoja të mosjeshur, kaq. Duhet shumë për ta bërë këtë? Asa pak duhet, pa jo pak, duhet në njerë, nga trojë në njerë, aqë keqë, në që fillon e gjëmë, jo e ka fajnë muqë, jo e ka fajnë meqë, ku të gjë është aqë e thjeshtë. A i pasaj në fund, betet jetim. Jetim po e po, po është aqë kotë. Një keqë nuk më flasë aqë hapur. Jo, asë nuk duhet që të flasë, është më shumë se që kisha marrë dhe leje. E drejtë. Që të flisës. E drejtë, jo, nuk po të ngacmoj më shumë. Do kisha një mje një pyetje për të bërë, po nuk duhet të ngacmoj në atë pjesën që ti e ke tënde, në ke private, dhe për më tepër që nuk është vetëm e jotja, po është dhe dikujt tjetër që nuk është në të studio. Qa private, më qa private, njerës jemi, ku do shkojmë, kalojmë, rrimë, flasim. Musë duket kjo private. Mi është e jotja dhe dikujt tjetër që nuk është me ne këtu. Private e vetëm dhomë gjumët private. Po mirë po na i thuaj pra. Jo, cien. Unë përruaj etikën edhe të një njeri që nuk e kemi në studio. Unë e dha shpjegimi, thashë nuk i ka marrë leje, që mund të flasë, kaqë. E lëm e kaqë. Më ngacmove pak të kjo pjesa e vitit të ri. Si kujton festat ndër vite, ndoshta nga vogëlia, mban mend kështu detaje, si bëheshin festat në familjen tuaj? Me shumë njerëz, rramuj, masakrë. Sa fëmijë keni qenë në familje? Unë kam edhe që me motër. Aha, këtë një motër? Po, është në Italië. Okej. Ti e i madhi? Po, nëse Shqipëria dhe, po, normal. Okej. Unë e i madhi, që me motër është 3 vjetë më e vogël. I kujtoj, rëmuj, zhurmë, qefë, are, gëzim, shumë ushqim. Këto ishë. Pas taj, fillo dëgorit, dy mendime, Zeko rendi këtej, Zeko rendi andej, kutimin të kam dëshurje, të kap shiu. Dhe ullë automatin, që mos të Zeko rendi, jo. Normal. Jena tërë që bëndhurata? Dikur, po. Kur dikur? Do shta më i ri. Po, s'duhet e vendos fajnë moshës. Në fakt, mosha është të shtjen numrash? Jo, po. Kur ka shënë ara fundit që ke bërë një dhurat për t'i kë? Ishë, mbat, mon. Që ke marrë një dhurat? Smat mund. O, po smat mund. Po të themë një smat mund. Me, nuk janë ajzi gjerat, se vërtet ajo që thatë dhe ju, pa... Unë për ne po të ngacmoj për të kujtuar, ja, se kur fole për fëmirinë dhe për këto festat e rëmujshme në familje, e të parë që po busqeshje, sepse... Rëvarët si të si duam të shojmë gjerat. Tani, qëfar po i bon asaj unazës ashto? Po i... Nuk e kështë. Unë asë në ndorë. Arë, mua. Problemi është... Gradualisht shikoj si ku përna umë, sinceriteti. Sikur vetëm po më shtetit të gënjestrë. Në kjesë është që jemi. Mund të të bëj një pyetje? Falë, jemi. Nëse të bëj një rezume, një përmbledhje, të pak nga gjithçka që ne folëm sot. Unë e di që shumë gjëra i ke thënë dhe shumë gjëra i ke sjellë në përmendje dhe si ke thënë. Të lëa i liri tjetër. Nuk të lëa i liri tjetër. Askush nga ne nuk është kaq i sinqertë, Xhanam, sa që të
tregoj gjithçka, po nëse do ndaje më shumë, ke zhgënjur apo më shumë të kanë zhgënjur në jetë? Varazim. Jo, jo, 1% kalon. Varazim, varazim. Varazim. Zdo ta bëj vetëm dhe aq të mirë, zdo ta bëj vetëm dhe aq të keq. Për lë varazim. Që të kaloj të më mirë, që të filloj ti gëzoj. Ta bëj unë hapin e parë. Me kë i ndan ti sot, lumturitë apo trishtimet më të mëdha të jetës? Një moment të lumtur që ke parasysh kur të vjen një dhe thua t'ia them. Po dhe një moment të shtrish që i thua dikujt, a mund të dalim të pim një kafe se dua të flas për diçka. Të po e them se kam thënë dhe se dikush me veten kur jam darkë e vonë dhe qëllitrish kam filluar që delë shumë lotë. Sigur po pastrojmë duke të vetja. Vetëm e vetëm. Në s'kam tjerë për moment. Ka pak muaj që me vetëm. Darkë e vonë. Me gjumën kam kohë që kam shërë me gjumën. Dhe me thanë, Ilir, po themi që ti nuk e në momentin më të mirë të ndin? Shpirtërisht? Shpirtërisht, fizikisht, si janë fyrë si fuqi. Po më më dukesh. Tani në ato përmasat e videove që në pam ti s'do jerë, se ato video janë 30 vite largë. Jo, jam mirë, thash. Kam punuar shumë vetëm, po punoj dhe dua që thash të sjell buzëqeshje disa njerëzve të rëndësishëm. Njerëzve që buzëqeshja e tyre varet nga ty. Pikërisht. Po buzëqeshja jote nga kush varet? Direkt nga ata. Direkt dhe indirekt nga ata. Bëhet fjalë. Diskutohet. Ska shekot, se gjëmë lidhet, kushtohet e njerëzit më të rëndësishëm. Paktën me ajo që dhimi që nuk vdes, pak më bëjmë më të fortë. Kështu ta shikojmë. Në vërtet, ta kthejmë në fortë. Këto kupat i ke akoma në shtëpi, ishte fotoja e fundit? Ka ca. Jeruan me fanatizëm, janë të rëndësishme për ty? Në mështë që janë, është një kohë, një pjesë e jetës time që e shënë vendimtare në formimin e karakterit. Kështu e mendoj. Janë këto. Sportistën përgjithsi kanë zemër të mirë. Më bëjnë kesh edhe një që lypë rrugë. Në jërë ku kam legë, jalët gjithët. Dhe pëthënë, sportit të kultivonë shumë vlera në jetë, apo jo? Po, këtëm vjenë mirë. Mendoj që kam zemërën e mirë. Nuk bënë keqë. Mos e thonë. Mos e thonë. Për qatë i bësh keqë. Me të favorimi do të mbyllim. Po si për fund viti, dhe të duham më shumë një i tjetin, mendoj, të duham, të respektojmë, pra të që është, dhe mos të lëndojmë një i tjetin, dhe gjithë kanë zëmër. Kur se ndimojmë do të një, pak në mos të i bëjmë keqë. Êshtë të fare e thjeshtë, të dëjshë dhe. 2023, o Zotë, të rritë në rogat e pensionat njërësve, të jetojnë më mirë, harmoni, dhe shëndet. Ky është do ishte urimi më i mirë. Falenderoj shumë. Dhe juve dhe falenderit. Ishte kënaqësi. E kalova shumë mirë. Më vjen mirë. Të falenderoj, uroj më të mirat për ty, uroj që të plotësosh pikën e parë të listës tënde për këtë vit dhe më të rëndësishme. Buzëqeshje. Ti rikthesh buzëqeshje njerëzve tu të rëndësishëm e ndeshur në jetë dhe paç një vit të mbar. Ndajemi së bashku nga Essence për të ripar përsëri në një tjetër puntat në ekranin e Report Televizion, duke i uruar mbrëmje të bukur të gjithëve.